بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل، فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين، لا يؤمنون به، وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا، بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وحفظناها من كل شيطان رجيم، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. الله نفلندروين بريتيفال يدن ديم كركويم قال الله سبحانه وتعالى وظن وزيم نتي تدريد نكا كش هم درسات تسلنا لن تهم بور نكا كش وظن وزيم نتي تدريد. إدرغوين صلوات محمد عليه السلام familjes të pastër, shokëve të ndershëm, dhe gjithë atyre cilët ecin dhe ndjekin në rrugën e tij me përpikshmëri, lani dhe radhë parti përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Duke lut Allahun subhanahu wa taala që edhe këtë ditë agjerimit Allahut na e lehtësoj, agjerimit na i pranoj, gjunohet na i fal, nga zjarri i xhehenemit na liroj, neve prindërit ton dhe gjithë muslimanët. Ashtu vëllezër të ndërruam, qysh kena nisë nga dje, realisht kem nisë me fol për jetëshkrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qysh kemi thënë edhe në emisionin e kaluam
që ne do të marim në pikat shkurta nga jetëshkrimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe sot me emrin Allahut do të flasim mbër një temë që ka të bëj, djekën fol veç një rezume të shpejt, djekën fol prej lindjes së tij deri në vitet e 40-ta të jetës së tij. Sot me emrin e Allahut do të fillojmë të flasim, do të thotë prej fillimit, apo në themë ndryshe, në hijen e pejgambërsisë dhe shpalljes. Fillimi i pejgambërsisë dhe do të thotë fillimi i shpalljes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i arriti të 40-tat, domethënë i arriti të 40-tat dhe kur vrojtime do të thotë për të kaluarën dhe tashmë fillojnë ta kthellojnë mendjen e tij. Filloi me mendu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të kaluarën çka ka ndodhur, në tashmën çka po ndodh. Filloi me mendu rreth atyre dhe nisi mu fillun këto gjëra. Atëra i filloi t'i pëlqej vetmia. Filloi mi u bë dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetmia. E donte vetmin, u izolonte, u largonte prej njerëzve. Kjo ishte ajo dëshira e tij, që ju shfaq dhe e bëri që ai do të thotë vetmohet dhe shkoj në shpellën e quajtur Hira, Gharul Hira, në shpellën Hira e cila është në Mekë, që gjindet do më thonë largë Mekës diku për afërsisht 2 mile, diku 3 kilometra e 2-300 metra me thonë për afërsisht. Do më thonë se 1 mile i bjen diku 1.609 kilometra, do më thonë parafërsisht 1 kilometër e 690, do falem një, 1 kilometër e 609, do më thonë dikun parafërsisht 2 mile i bin diku 3 kilometra, më thonë 3 kilometra e gjysë mas shumëti. Ishte lërdë Mekës, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkonte në këtë shpellë të quajtur shpella Hira dhe u vetmonte aty, meditonte për të kaluarën, e mediton të gjendjen e popullit vetë që ishin, se nuk i pëlqen të ajo ato, në ato shka gjindeshin do të popullit ti në idhujtari, në podrejtësi, të shumëta. Dhe filloj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëtën kome me ndu rrëth qelit, se shka qëndron pas këti qeli, shka qëndron pas këti globi, kush i leviz ato gjëra, filloj me mendu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe këto ishin ato vrejtimet e tij të para. Edhe ishin ato hapat e parë të pejgambërsisë. Do të thonë ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte tu përgatit, sikur se Allahu donte me përgatit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për një çështje të madhe. Përmend Mubarak Furi librin e tij dhe thot parafërsisht thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në muajin Ramazan, thot ishte muaj i Ramazan, thot e merrte thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ushqimin prej familjes tij, u përgatitje, merrte dhe shkonte në shpellën Hira dhe mendonte, fillonte me mendu, me meditu rreth do të thoj çfarë fshihej pas kësaj, cilat janë ato fuqi që e vën lëvizje këtë glob. Ishte i sigurt se populli i tij e adhuron të Allah në mënyrën e gabuar, do thot, nuk i pajtoj ke me adhurimin që e bënin populli i tij, se kishin idhujtari, ata ishin lajthitje, i bënin shirk Allah subhanahu wa ta'ala, besonin në idhujt e tyre, por kjo nuk ishte rrugë e qartë, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mendon se kjo është rrugë e qartë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë vend vogël qetë, në këtë shpellë, edhe kjo subhanallahu ka qenë një prej përgatitjeve, që shë thamë, kujdesi Allah subhanahu wa ta'ala donte ta përgatitë të pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për diçka shumë më të madhe në të ardhmen. Allah subhanahu wa ta'ala e ka përgatitë edhe e përgatitë ke pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për një gjë të madhe që do t'i vinte. Është thot i Mubarak Furi thot është shumë e çudë, është e natyrshme thot që një njeri kur donte të transformohet, natyrisht, do më thonë natyrisht,
kur don mu transferu edhe shpirtërisht, njeriu përjeton, do më thonë pas i bën logaritjet, janë nisë me mendu për të kalumen e ti, për të ardhmen e ti, për gjendjen momentale, atër pa tjetër këtë du të kalon edhe ne duhet të izolohet, thot. Edhe kjo për atë pejgamberi sa sellem, ja bëri dashur në zemrën e pejgamberi sa sellem që ajtë izolohet, që ajtë shkon në shpilën Hira, që ajtë vetmot në shpilën Hira. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merë të ushqim në shpilën Hira, edhe aty, subhanallah, kur kalon të edhe ndokush prej të varfë njëve, i jep të ushqim. Këto dhe më thonë ishte ajo, si me thonë, adeti i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shkonte, ju bëhet dashur vetmia, e adhuronte Allahun subhanahu wa ta'ala aty, meditonte rreth gjërave që i rrethojnë, edhe Allahu subhanahu wa ta'ala e përgatiti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe këtu në atë moment ndodhi ajo me thonë, ajo mërkullia e madhe edhe ajo ai shpëtimi njerëzimit. Kur engjulli apo kur melaqja Gjibrail alayhi salatu wassalam, Gjibrail alayhi salam vjen me shpallje. Për të na tregon shumë bukur kur pejgamberi sa selam i mbushit 40-at që qëndrojnë si viti i pjekurisë që konsiderohet falemni vitet e 40-a, njeri kur t'i arrin në 40 vjet, logaritet edhe konsiderohet se viti i pjekurisë njeriu. Njeriu që atare ka arritat pjekurinë e plot. Edhe thuhet më barekfuri se në këtë mosh pejgamberëve ju kanë zbritur shpallet, ju ka arë shpallet, po këto e në muhabetet gata, na kemë thonë fillim, nuk do të ndalem shumë në diskutime që kanë thonë, qysh kanë thonë, pse kanë thonë, ne do të marim pika shkurta për mos me u sërgjot. Shenja e parë, që ka ardh, i ka ardh pejgambersia, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kanë ardh ëndrat. Thot, fe kene la jara roja illa gjaet mithle ul felek is subhi. Thot, nuk pëshin të ndonjë ëndër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vetëm sa jo ëndër ju bën të realitet, si kurse realiteti i agimit, kur del sabahu kur tën, agimi i vërtit, kur del. Ashtu i delte, do thonë, i delte me njëherën realisht, i delte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka do të shinte në ëndër, i delte realitet, do thotë gjatë ditës. Deri sa vazhdoj, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në këtë gjendje, disa muj. Disa thonë ka zgatë 6 muj dit, kjo gjendje me ëndra, ishin të ëndrat dhe ëndrat ju bëshin realitet ati. Edhe na e dim se pejgambersia e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë 23 vite. Ndërsa, këto 6 muj, do më thonë, ishin, do më thonë, 6 mujt e para, që i erdhë, do thotë, i vishin ëndrat edhe ju bëshin realitet ato. Edhe piksoj e kuptojmë një sendë dhe e përmend, Mubarek Furi e përmend, thotë se çështja e ëndrave që i vinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që i vinte këto ëndra që i vishin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në 6 muaj do të thon e parë llogariten si do të thon njëra prej 46 pjesëve të pejgambërsisë. Një e 46-ta e pejgambërsisë, që ata pejgambërsi nuk do të ketë më dashurit e mi. Pejgamber më nuk kam e pas. Pejgamber sa sëmë ka qenë pejgamberi i fundit. Por do të ketë ëndrat mira që i shohin besimtarët, e ato ëndrat e mira logariten, do thot, një e 46-ta e pejgambërsis. Ato s'do të dolen dhe ndit kiametit, për gëzime do t'i vinë besimtarve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deri sa ishte në këtë gjendje, do më thonë, këto 6 mujt e para, në Ramazanin e tret të vetmis, do më thonë, që u logarit viti tret i vetmis, që u bëhet dashur vetmija pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shpellën Hira, Allahu vendos ta lëshoj mëshirën e ti. Ta lëshoj mëshirën e ti në tokë, që ti nxirr njerëz të pjerësirë. Subhanallah, është interesant, më ndohet vetëm pak, gjendja që gjinte ishte do të thotë njerëzimin atko, ishte në padrejtësi të mëdha. U shkelte i dobti, ju merrte pasuria dobtit, gratë trajtoheshin si një mall
bet pa vler, veprimet tjera mërshin i mbëtshin, i nëse i lënë të dikujnë një qik, e mërë të mbët të qikën e vetë për zgjalli, i dhujtari në katër onë, do më thonë pa drejtësit shumë ta, do më thonë botën e kishë kaplu një ërsirë. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala, kur e kaploj botën ërsira, atër e trokiti qieli. Trokiti qieli dhe zbriti shpallja hynore. Si kurse me thonë me një fjallë, e ki pa si kurse një është një tunel. Këjtë është ërsirë, nuk ka ndërëshima i tunel. Ama në fund tunelit atje, shijet një dritë e vogël që po vjenë. Edhe sa ma shumë shkon të afru, ti asaj drite, ajo shkon të ndryqu ma shumë. Edhe kështu ishte pejgamberi s.a.s. Fillimi i shpalljes, fillimi i ardhes e pejgambersi se Muhammedi s.a.s. ishte do të tëtë një ndryqim që shpërthej ersiren. Njerës t'i kishka plu një ersire e madhe. Po tjetër u duftë që me ardhë një ndryqim i madhë, që njerës me nëzirë prej asaj ersire. Dhe në të regon shumë bukur, Aisha radiallahu anha, na të regon këtë gjë shumë bukur. Aisha radiallahu anha na rëfen të regimin për vetën gjarjen, për arritjet, për dritën, do më thonë të cilën, filloj të shpërbej terin e ersires, të shpërdan terin e ersires, e mosbesimit, e të lajthitjes, me anën e kësaj dritë, do më thonë, Allah ndryqej çdo gjë. Për atë ndëgjoj e tash këtë, rëfim të Aishës radiallahu anha që të regon për filimin e shpallës që i erdhë edhe për filimin e pejgambërsis që i erdhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha radiallahu anha, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ruhi as-saliha fi an-nawm. Thot gjëja e parë që filloi pejgambërsia e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte shpallja që i vinte në formën e ëndrës, që i vishin ëndra të mira. Që të regum na, ato që ka eshin të naden, ju bëjë kë realitet ditën. Fë kane laja rafihi rruja illa gjaët mithla felakis subhi, thumë hubbi be i lejhi l'khalau. Thot, Aisha tash radiallahu anha, thot nuk shin të ndë një ndër, vetëm sa jo ndër ju bënd të realitet, si kurse vëgimi i vërtet kur delë. Ju bën të realitet, pas taj thot filloj mi ju bo e dashur, pejgamberi s.a.s. mi ju bo e dashur vetëmija, e don të vetëmin. Thot o kane jekhlu bigari hira, thot Aisha radiallahu anha shkon të dhe u vetëmon të pejgamberi s.a.s. në shpilën hira, që shë përmendëm në edhe maheret. Fete hanë thu fi, thot aty e adhuron të Allah subhanahu, fete hanë thu, hej, hua të abud, e të hannuth, hua të abud, dhe më thonë, e adhëron të Allahun subhanu wa ta'ala, me dit të tëra, kërë transmitime, ka ndaj 2 dit, 3, pas taj thët, qëndrët e disa dit aty, 2 apo 3, pas taj thët, u këthente të familje e ti, merte u përgatit të, merte u shqim, pas taj u këthente apet, kështu vazhdo në të non stop, një dit për i dit dhe, pejgamberi s.a.s. deri sa u këthin në Hira, i ndodhi një gjë e çuditshme. Allah i ladhim, dashurit e mi, është shumë interesant me e mendu këto. Për një moment, a të shokja, si kurse ti e në një gjendje, që imësu gjendje jo të normale, për shambull, një vend caktu me danë shka në rinë, edhe nërë, për një moment me ndodhë diqka jash zakonshme. Diqka shka s'ka ndodhë asë njëherë. Kjo për herë të para dhe që ata u friksu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksu shumë. Për atë, pejgamberi alaihi wasallam në këtë moment që ishte në shpelën Hira, i erë Gjebraili alaihi wasallam edhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam iqra, fa lezo tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, fa kultu ma ana biqari, fa una nuk jam ai që di me lezu. Atëherë thot, më kapi thot, edhe më shtrëngoj sa e kom ndi thot afërsinë e ti, edhe më shoj edhe më tha, e këra, lexo tha, pejgamberi sa se tha, apet ja ktheva tha, unë nuk dit lexoj, thot apet sot më kapi edhe më shtrëngoj, tha më tha, lexo, e këra, bismi rabbike alladhi khalaq,
خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم اثر فاطم كوبي اذا نهره مش نقول مش هذا لزون امر زوتي تن يثبت عن توجهت ايات السوره علق لزون امر زوتي تن اقرا باسم ربك الذي خلق لزون امر زوتي تن اتسلت كريتو تو ishin porap para mendosh fargjende para mendo per het por po indin to sallallahu alaihi wasallam nuk dinte ma per para cka ekziston as nuk dinte per kto gjera u trishtu u tot u frigu sa kan transmetime dot gati um kontu rutulu kodres turos shpella hirosh nalsi bajege e madhe tu ngote poshte tu shku tu kthyte kushte Hatijja erte Hatijja i frigum Hinit e gruja e ti, edhe i tha zemmiluni, zemmiluni, i tha më mbulo, më mbulo. Pasi që u largu friga, pasi që u largu friga pejgamberit sallam, filloj me i tregu Hatijës se që i ka ndodhë. Që shka i tha Hatijja radiallahu anha. Që shka i tha Hatijja radiallahu anha. I tha pasha Allahun, tha Hatijja radiallahu anha. Jo, tha për Zotin. Tha jo për Zotin, Allah kur ty nuk do të tërpraj. Jo për Zotin, tha kur Allah tha ty nuk do të tërpraj. Se ti e aj njeri qili i vizitant ofërmit, janë isi mja përmend vërtytet e pejgamberi sallam, para pejgamberësis. Tha jeti aj që i vizitant të ofërmit e tu, kujdesës për fukarat, për të varfrit, e kompenzon të humbur e tha, gostit musafirin, e nderon musafirin, e ndjek të vërtetën, gjithmon tha, indimon tjertë edhe ndjek të vërtetën. Janisim i përmen, to vërtytet pejgamberi sallam, këto ishin vërtytet e ti, sallallahu alaihi wasallam, para pejgambersis, para se më kon pejgamber Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Hatijja, e njek të burin e vetë, E dinte me kom ka të baj, për atë edhe i tha, jo për Allahun, tha, jo për Zotin, tha jo për Zotin, Allah ty kur nuk do të tërpraj, kur nuk do të tërpraj, edhe fillojmë i numru ato virtyte që në cilat i përmendem. Pastaj Hatijja pas kësaj, që kanë buni, me njëherë e morë pejgamberin s.a.s. edhe shkunte migja, të djali i migjes vetë. Shkunte djali i migjes vetë, Të Waraka ibn Naufel, kështë njëri, Waraka ibn Naufel, ishte një njëri, do më thonë në mosh, ka orë në transmitimi, ka pas 90 vite. Po ishte një njëri që ka pranuar krishterizmin në kohën e gjahiljetit, në kohën e ignorancës. E njëhte shkrimin, do më thonë hebraik, dinde me lezu, do më thonë, gjuhën, do më thonë, abrajane, hebraike. Edhe aj, që aj e shkërun të do më thonë e ka shkërui në gjithën, ka orë në transmitimi se e ka shkërui me dorë në vetë, se e ka ditë gjuhën. Do më thonë ka qenë njeri, ka ditë me një fjallë, Waraka ibn Naufel, ka ditë rrëth pejgamberësis para Muhammedi s.a.s. rrëth shpallje synore që ju ka orë si Musës a.s. si Isës a.s. Atëherë, Hatijja e morë, edhe kjo ishte pse ishte i këputur, ishte do të të i këputur në mosh i vjetër shumë, 90 vjeqar, shkoj Hatijja dhe i tha, o djali agjes, tha dëgjoj e të regimin e djalit vlau tëndë, Waraka ibn Naufel i tha pejgamberi sallam, o djali i vlau tim, me të rego se shka ke parë, pejgamberi sallam, ja shpegoj në dodhinë, që i ka ndodhë në shpejlën hira. Waraka ibn Naufel, kure ndëgjaj, thëtë pejgamberi s.a.s. duke aspergu ato, thë këj ka qenë namusi. Namusi, kanë thonë Gjibrailit a.s. i bjenë. Thëtë këj ka qenë aj namusi. Gjibrailit a.s. që i ka zbrit edhe kuj, që i ka zbrit Musës, i ka zbrit Musajt a.s. Qërë që ka thonë Waraka ibn Naufel, Ja lejteni, ka thonë, ah, si kurset isha tha në fatin, apo ah, si kurset isha i ri. Si kurset dënë të Zotit, jom gjallë, edhe t'jom i ri, edhe jom gjallë, tha, kur poplë ytë do të dëbëj,
kur popullit do bëj, kur e dëgjoj pejgamberin sa sëm se populli kanë me nxjerr për vendit vet, tha a kanë me nxjerr për popullin, tha po, tha po ah, qysh jam i ri, qysh jam i ri, tha me të ndimu, subhanallah, qysh farë dëshiri kishte ky plak 90 veçar, Warraq ibn Nawfal. Atëherë pejgamberi sa sëllën, veç shkaja përshe, shkaj të stabilizu, edhe janisi me kuptu se, o ka i vjen një shën shumë i madh, edhe po vjen pejgambersia, po i vjen pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kjo ishte ajo ngjarje sa i përket me Warraq ibn Nawfal. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, filloj do më thonë ajo periudha, filloj periudhja e shpalljes. Këtu tash është një pikë që du me përmen shpejt kalinti, sa i përket sa ka zgjatur, do thotë dërprerja e shpalljes, se njëherë i erë shpallja pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. I erë Gjebraili aleyhi salam, i tha lexo, lexo, lexo që shë përmendem, pasaj u ndal. Kjo periudhja e ndaljes, shpalljes, e përmend Mubarakfuri thotë, sa ka zgjatur ndërprerja e shpallës është një pyetje që kërkon përgjigje. Ibnu Mesudi radiallahu anhu nga Ibni Abbasi transmeton që shkon në favor të atyre që thonë ndërprerja e shpallës ka zgjat, do të thotë, ditë me radhë. Ka zgjat ditë me radhë. Ky mendim thotë është më i fuqishëm, jo ai mendimi tjetër që thonë ka zgjat 3 vjet shkputja e shpallës apo 2 muaj 2 vjet e 2 vjet e gjysmë, nuk është ky mendim i sakt. Parat ka ardhë jom përmend shumë mendime këto. Jom përmend shumë mendime, jom përmend shumë mendime për atë edhe Imam Tabarani i përmend domethënë mendimet përmend ato, po Imam Buhariu rahimahullahu në librin e tij që quhet At-Ta'bir, rafen se si vjen, do më thonë, ndërprerja e shpalljes. Shtot shpallja u ndërprej dhe kjo e pikloj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe e hidhroj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, u hidhru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, u mërzit, janë isim u mërzit. Sa thot që ka orën transmitime, thot subhanallah, këto dit që ju ka ndërprej shpallja, thot ka hyp pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një prej kodrave të Mekës. Thot edhe i ka hi mendja, thot Imam al-Bukhari në këtë librin e Ta'bir, i ka hi mendja mu gjujt për isaj, pëse i ka ndërprej. Thot sa her hyp ke dhe afrante të maja e kodrës, i vinde Gjebraili a.s. i thënë ke, o Muhammed, thëtë, o Muhammed, ti me dëvërtet je i dërguari, i Allahot. Atër unë dalë të pejgamberi ose në pejgamberi vepra. Me ju thonë drejten, sinqerisht, unë e përmenda veç këtë, se është e njohur kjo dhe është e përmendur dhe edhe Mubarakfuri e ka përmend, Allahu Ta'ala alem, unë kam pas fatin me dinën e pejgamberi sa selim, kërë mësëshim të hoxha jonë e Enis Tahir, e pas shpjegu Khulasatul Akhbar, një liber që është i Imam Kujnurit, në siren, në jetë shkrim e pejgamberi sa selim, kërë e shpjegon të shejke këtë pjesë, thënë kjo pjesë nuk është e vërtet, edhe me të vërtet nuk është e logikshme kjo një pejgamber, me pasën vetë vetën e vetë, me dosh me bo qka vetë vërosje. E po do me i orë një shpallje madhe, kjo do thotë nuk qëndron, Allahu e din mas miri, por kjo nuk qëndron. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i përkëqitet tash Gjebraili, në herën e dytë, se thamë, shpallje në ndërprej, disa ditë si pas mendimit më të vërtit. Ju përkëqit për herën e dytë. Ibn Hajar al-Asqalani, në librin e ti, do thotë në Fethul Bari, e përmend. Thot kene inqita'u al-wahi ayyaman, ndalja e shpallës ishte disa ditë. Për çka? Për më u largu pejgamberi sa selam friga. Kjo ishte krit me përgatitje për Allah subhanahu wa taala. Atëherë pejgamberi sa selam dola pa të shpellën Hira. Kur do të shpellën Hira, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu që është transmeton edhe Imam al-Bukhari an Jabir ibn Abdullah, thot kur dul thot pej shpellës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, anhu sami'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a sawtan. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa bainama ana amshi sami'tu sawtan min as-sama. Thot deri sa thot dola pej shpellës dhe isha të hec. Isha thot të hec e ndëgjova thot një zot prej qellit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa rafa'tu basari qibla as-sama. E ngrita thot shishimin drejtim të qellit. Fa idha malakul ladhi ja'ani bi hira'in qa'idun ala kursi bejnë sëmai wal ard. Hëtë atëherë, e poshat melek që i cilin kish pa anë shpelën hira,
veç ta shpeshen formën e ti, reale që shduke që Brahili a.s. ish ullë në një karik dhe kesh mbush kupën e qjellit edhe tokë, subhanallah. Për Allahu ndalu, veç me ndo, veç një minut, veç një minut. Që ta shdel jasht, e ki pasaj bukur o qjellit që shesh për një moment me dal një kryes, një shka shumë e madhe me ta mbulu këtë kupën e qjellit. Që shkishe mundi? Për herë të parë përshe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kur e pash këto, frigova edhe i ka thot. Edhe erdha thot te Hatixha i thash zemiluni, zemiluni, më mbulo, më mbulo. Atëherë Allahu subhanahu wa taala ishin këto ajetet. Me nërë pas surës Alaq ato 6 ajete që i erdhen, erdhen ajetet tjera tha Allahu azza wa jalla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر كتويش نعيته تبورا Pas aty në ajeteve që i erdhen në shpellën Hira të surës të kapitullit Muddathir, i tha Allahu te baraka wa taala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha o tha ti imbuluar. O ti imbuluar. Ngrihu tha. O ti imbuluar. Tha ngrihu dhe tërhiqu vërejtjen. Tërhiqu vërejtjen. Dhe Zotin tënd tha madhroje, wa rabbeke fekebir, Zotin tënd madhroje, dhe robat tuaja pastroj dhe largon nga veprat, dhe largohu nga të këshijat, largohu nga të këshijat, dhe mos ndoj me qëllim që të marrësh më shumë dhe për hirtë Zotit tënd të adhuro. Këto ishin ajetet që i erdhen, i trishtum, i mbulum, i erdha o ti imbuluar. Ngritu, dhe të hiqë vrejtjen, dhe Zotin tëndë madhroje. Këto ishin përgaditje dhe filloj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam piksoj tani me e marë vetën. Me u përgadit për këto. Për atë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kuptoj edhe tani se ky me dëvërtet është pejgamberi Allahot. është pejgamberi Allahot subhanahu wa taala dhe filloj me njëherë ajo periudha apo vazhdimi në rrugtimin e ti. Pas kësoj e përmendin historianet apo e përmendin në sirën në jetëshkrimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i përmendin llojet e shpalljeve, që i përmend edhe Mubarek Furi, thotë kisha pas dëshirë, thotë kem dëshirë, thotë që para se të him në mënyrë të detajuar të flasim për jetën në jetëshkrimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me kuptu se cilat kanë qenë llojet e shpalljes që i kanë ardhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thotë e para i ka ardhur ëndra e qartë të ëndruarit vërtet, do thot, që ka po natën, ditën ju ka bo, realitet. E kjo ishte fillimi i shpalljes. Pastaj, e dyta, e përmend Mubarek Furi, thot, i ka orë shpallja, meleku, i ka prunë zemrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shpalljen, e dyta, do me thonë, shpallja e cilë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka pranuan nga Gjibrilili përmend, duke mos e par atë, si shtregon vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot fryma e engjëllit i ka dërguar mendje sime se asnjë njeri nuk do të vdes përderisa nuk e harxhon nafaqen e vet, riskun e vet. Andaj keni frikë Allahun dhe luteni Allahun në mënyrën më të bukur dhe mos kërkoni atë prej Allahut më të cilën do thot Allahu ja ka ndalu. Sepse ajo që Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar për ju mund të fitohet vetëm me bindje të plotë. Fitohet me bindje të plot, atëherë mos e kërkoni me haram, po kërkojeni me halal. Ky është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam tregon se frymëzimi i Gjebrailit alajhi wasallam i ka fryrë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në mendjen dhe në zemrën e tij. Ky lloj i dytë, lloji i tretë i shpalljes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i vinte në formën e njerëzit, sikurse që ka ardhur në hadithin e Omer ibn al-Khattabit, hadithi i madh që i ka thonë çka është Islami, çka është imani, çka është ihsani, kur është kiameti, cilat janë shenjat e kiametit, e kështu me radhë deri në fund hadithi, ju ka ardhur çish ka përshu Omer radhiyallahu anhu thotë bainama nahnu julusun inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam, deri sa na ishim thotë të ulur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idh tala alaina rajulun, deri sa hyri një njeri. Hyri një njeri, domethënë e kallzon hyris një njeri.
në formën e njerëut. E në fund hadithit që i thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Omerit radhiyallahu anhu, ja Omeru, thot o Omer, e të drimen i sail, fa e din kush ishte pyt, si që pyti kush e islami, kush e imani, kush e isani, kur o kiameti, cilat e në shajet e kiameti, thot Allahu dhe dërgumi, i Allahu të din mas miri, fa innehu Gjibrilun, e te kum, ju allimukum, dinekum, fa kjo ishte Gjibraili, a.s. do mëndë, Gjibraili i personifikum në formën e njerëut, i cili ka ardhë me omsu fen e juj. Do më thonë, loj i tret, vind të Gjibraili, a.s. në formën e njerëut. Forma e katërt i vind të, kjo ka qenë për forma më të ronda të shpalljes, i vind të shpallja pejgamberi s.a.s. në formën e ziles, në formën e kombanave. Sa që ka arë në transmitimi, kër i ka arë kjo formë e shpallës, ka qenë deve, e kanë shukon devet. Edhe një për rasteve, është Zejd ibn Harith, u ku një pështetun pejgamberi s.a.s. në këmbën e Zejdit, në prehnin e ti. Kër i ka arë kjo shpallë, e thot Zejd ibn Harith, qasë shumë e kom përjetu, shashëran ka arë, mu ka do gati, po do me më thy kofshen, sa i ka arë rënë pejgamberi s.a.s. Forma e pesë që i ka arë në formën që është Allah e ka kriju Gjibrailin e shumë, e kështu e ka pa pejgamberi s.a.s. vetëm se dy herë. Edhe forma e gjashtë, Allah i ka folë pejgamberi s.a.s. i ka folë, kur ka qenë me Miraj, i ka folë Allah subhanahu wa ta'ala për mes një perde, e ka urru si kurse edhe është emri i namazit, kurse kurse urdhri namazit, që ka urdhu me namaz, me Miraj, një pej obligimeve është matë mëdha, është jena obligu me namaz edhe e shtata, Allah subhanahu wa ta'ala thotë, kelamullahi lehu minhu, i lehi bila wasitatin meleki, keme kelleme Musa ibn Imran, thot, është Allahu i ka fol me fjal. I ka fol me fjal, si kurse që i ka fol kuj, Musa i sa në pëndër mjetësus, i ka fol direkt. Edhe kjo dhe më thonë, është e vërtetu me kjo në Kur'an, wa kellem Allahu Musa e te klime, dhe mu, Allahu i foli Musës me fjal. Kështu i ka thonë, i ka fol edhe pejgamberi s.a.s. kër ka shku në Isra dhe në Mi'raj. E kanë shtu disa ulema dhe formën e tetë shpalljes, do më thonë që i ka folë Allahu subhanahu wa ta'ala pa hijab, pa perde, po këtu ka khilaf të madhë, ka mësë pajtim të madhë të kselefi, Allahu edhe në masmiti do më thonë, por kjo do më thonë është sa me ditë cilat kanë qenë format e shpallës që i kanë ardhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kalon etapa tjetër. Është etapa e tjetër, urdhri i drejtuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të filloj thirrjen në fenë Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo ka kaluar nëpër tri periudha. Periudha e thirrjes Davetit dhe shkallëzimi i saj ka kaluar në tri etapa. E para është koha e llogaritë, domethënë që shtot edhe Mubarek Furi, mund ta ndajmë thot kohën e thirrjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që i ka thirë në këtë din, në këtë fe, mund t'i ndojmë, dhe thot, e para, koha e Mekës, që ka zgatë 13 vite, pastaj, koha e Medinës, periudha, në Medinë që ka qenë 10 vite, e pastaj, këtu i ndojmë, në aspektin e Mekës, e ndojmë në 3 pjesë, është pjesa e parë, do më thonë, e periudha e parë, është e thirës e fshetë që ka zgatë 3 vite, pastaj është shfaqja e thirrjes, me dal haptas me i thirrë që të gjithë. Edhe kjo ka ndodhur në vitin e 4 të pejgambërsisë. Në fund domethënë edhe ka ndodhur deri në 10 vitit të pejgambërsisë, edhe tani llogaritet ajo marhala, ajo periudha jashtë Mekës, këto janë 13 vite krejt. Periudha e parë tham 3 vite fshehtas, pastaj jon 7 vite tjera logaritën, dhe më thonë, derin pej vitit 4, derin vitin e 10, haptas, kur kanë dalë dhe i kanë thirë, edhe tani është e periudha tjetër, kur kanë shku dhe të tëtë jashtë, me shpërdo, dhe më thonë, atë farë, thirjen hynore, si kurse kanë shku tani në Abisinia atje, apo edhe si kanë dalë tani edhe Hijreti,
Po, ne, inshallah, do të përmendim, vetëm së shpejt, do të përmendim këtë pjesën e tretë, nëse na premton koha, dhe pse po shqeqaj këtu për afërsisht ka kalu 40 minuta, e ne kam premtu që ma shumë se 40 minuta mos me zgjatë, edhe tani pendalim tek periudha e dytë e shpallës, thirrja publike. Pe kalzojmë veç këtë pjesën, 3 vjetë sa ka ndodhë. Do me thonë, pejgamberi s.a.s. në periudhën e partë shpallës që ishte qëndrushmëria në thirrje, që zgjati 3 vite, që ishte fshet, pejgamberi s.a.s. filloi me bu ato. Mekja, du të me ditë dashurit e mi se ishte qendër, ishte kryeqendra e idhujtarisë, ishte kryeqendra e idhujtarisë dhe e politeizmit, që gjithë arabt u të boshin aty. Pararoja e parë që ishte natyrshme se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mas parti me i thirë në këtë din njerë që i kishte mas ofërti, edhe filloja ta me i thirë. Që e para ishte Khatijja radiallahu anha, umul mu'minin Khatijja bintu Khuwailid, pastaj e thiri shërptorin që i kishte Maula Harith ibn Zaid ibn Harith, pastaj ishte djali agjes ti, që ishte Alija radiallahu anhu, pastaj e thiri Siddiqin Ebu Bekr radiallahu anhu, këta ishin njerës të parë që e pranu në islamin. Ta shështaj khilafi, edhe pse ulemat e përmendin, thonë pej grave i pari që e ka pranu islamin, është Khatijja radiallahu anha, pi burave është Ebu Bekri, prej fmive është Omeri radiallahu anhu. Edhe pastaj vjen Zejd ibn Harith, e kështot, tani, angazhimi e Ebu Bekrit me i bo thirrje njerëz, me i thirrje njerëz në sema shumë i madh, sa për i dorës ti kanë pranu islamin burat maj, si kurse Othman ibn Affani, si kurse Zubair ibn Awame, si Abdurrahman ibn Alfi, si Sad ibn Ebi Vakasi, si kurse Talha ibn Ubejdullah, këta ishin tet njerëz që e pranun islamin për i dorës, Omerit radiallahu, Ebu Bekrit radiallahu, këta ishin yjet, kret ishin të përgëzu me qka? Me gjennet, këta u bon burat mdaj, shisha që farë vlere ka pas, këj bur i madh, Ebu Bekri, radiallahu anhu. Pastaj ishte edhe Bilali, dhe dhënë këta ishin, pastaj pas Bilalit, erdhe Ebu Ubejde, Amir ibn Gjerrah, pastaj vazhdun Ebu Seleme, ibn Abdul Esed, Erkam ibn Erkam, Othman ibn Madhum, do më thonë, pastaj Ubejdu, Abida ibn Harith, e shumë, Esad ibn Zejd el-Adawi, e Fatime të bintu l-Khattab el-Adawi, motra e Omerit, e kështu fillun Saidi, dhondre kuj, dhondre i Omerit, Fatimja, motra e Omerit, e kështu me rodo, do më thonë, këta ishin ata që hinën në Islam prej të port. Nga urnat e port që i erdhen pas kësaj, ishte çështja e namazit. Do më thonë, namazin e kanë falë, në fillim të islamit. Ama që shë falë, të regon vetë këto, e të regon Muqatil ibn Suleiman, thëtë farad Allahu fi awali islami as sala, rak'atejni bil gada, wa rak'atejni bil ashi. Thëtë Muqatil ibn Suleiman, thëtë në fillim të islamit, obligu namazi, ama i falin dy reqate i falshin, në saba edhe dy njësi. Që ka që ishte namazi? Nuk ishte ma shumë. Ky është namazin që Allahu subhanahu wa taala i urdhëroi dhe për këtë ajet i thot Allahu te baraka wa taala wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, dhe lartësoj tha Zotin tënd, lartësoj Zotin tënd me falënderim në mbrëmje dhe në mëngjes. Këto ishin ato 3 vite që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam filloi me bo davetin e tij në fshehtas, me i thirr besimtarët që mu të burrëth ti mbrath pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu do të thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mor edhe e përfundoi do të thon at mesazhin e tij. Kishin kalu do të thon 3 vite puna e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Islam, ende bëhej fshehur azi, edhe individualisht që ishin të i thirë njerëz. Në këtë periudhë ishte formuar një grup besimtarësh, ishin bërë një grup i besimtarëve, të vllazërum njëri me tjetrin, edhe i ndihmojshin njëri tjetrin me detyrat, edhe i vazhdojshin me i thirë njerëz në Islam të kush kishin besim. Pastaj Allah subhanahu wa taala i erë shpallja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del ta shpallte fen tek Quraysh, del te ta shpallte ato haptas. Ne këtu do të ndalemi nesër inshallah me emrin e Allahut, nëse na gjallësh e ndosh edhe mirë, do të flasim për
do të thotë periudhën e dytë shpalljes, thirrja publike në Islam. Do të jetë thirrja publike në Islam. Edhe ne po thamë aty ku ja kemi qelluar për mirësive të Allahut subhanahu wa taala, aty ku kemi gabu është prej me edhe prej shejtanit, atëherë nuk na mbet tjetër vetëm se të kërkojmë falje të Allahut subhanahu wa taala për çdo të met tonën dhe elusim Allahun subhanahu wa taala se të agjerimin ton të na pranon, gjunot na i fal, na vëson prej zjarrit të xhehenemit neve për ndërtimin tonë dhe gjithë muslimanët. Wa akhiru da'wana inel hamdulillahi rabbil alamin. Tash po shiqojmë nëse ka ndonjë pyetje.